Pas një pune voluminoze për lirimin e hapësirave publike në të gjithë qytetin e Burrelit, të uzurpuara nga ndërtesa, garde apo objekte të tjera, Bashkia e Matit vjen punën për rikthimin e këtyre hapësirave në shërbim të qytetarëve. Pas përfundimit të rehabilitimit të hapësirave publike në bloqet e para të banimit të lagjeve Drita, Partizani e Pjetër Budi, puna vjen në bloqet e tjera të banimit të këtyre lagjeve. Aktualisht po punohet në bllokun e banimit numër 2 të lagjes Partizani, apo siç njihet ndryshe katrori. Paralelisht vijon puna për rehabilitimin e hapësirës publike ngjitur me shkollat nënvjeçare 31 Korriku e Ilia Qiqi, si dhe në bllokun e banimit pas godinës së kopshtit numër 2 të lagjes Pjetër Budi. Puna në këto hapësira qytetase konsiston në shtrimin e sheshëve të liruara me plak, vendosjen e stolave të pushimit për moshën e tretë, vendosjen e gjelbërimit si dhe ndriçimin. Sipas drejtuesve të drejtorisë së shërbimeve në Bashkinë Mat, puna do të vijojë pa ndërprerje në të gjitha hapësirat publike, jo vetëm tek ato që kanë qenë uzurpuar, por edhe tek hapësirat e tjera në të cilat nuk është investuar për t'u krijuar kushte pushimi e çlodhëse qytetarëve të Burrelit.